Miqtë dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me Mysafirin e ftuar. Dhe siç ju kemi paralajmëruar në hyrje të programit të mëngjesit, do të flasim me Alban Ukmatën, teknolog mjekësor. Do të flasim përgjithësi për analizat të cilat ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të ndryshme. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe në studion e programit të mëngjesit Alban. Mirëmëngjes edhe ju. Kemi dëgjuar titit si biolog, ata që punojnë në laborator, mirë po teknolog, thënë të drejta nuk e kam dëgjuar asnjëherë. Mund të na shpjegosh pak fillimisht çfarë është një teknolog? Teknolog mjekësor fillimisht përdoret termi në Amerikë, po ashtu edhe në Evropë, në disa pjesë të Evropës, ku ky term njihet si medical technologist ose ka raste që përdoret si medical scientist, që është si lloj shkencëtari që bën analiza në laborator, por përfshin disa sektore. Nuk është sikur sektori që përfshihet në Kosovë, për shembull, që është i ndonë, transfuzioni është i ndonë, biokimia është i ndonë, në teknologjinë mjekësore përfshihen, mund të them, 7 sektorët laboratorit. Sektorët laboratorit që përfshin është hematologjia, biokimia, mikrobiologjia, histopatologjia, përfshihet transfuzioni që quhet blood bank, jashtë, përfshin edhe 2 tjera që janë ma anuse. Kjo është në përgjithësi. Mund t'i bëj pothuajse të gjitha analizat. Gjitha analizat. Dhe ta përfundon pjesën e fazës së analizës deri aty ku shembull ta marrim histopatologun që ja përgatit strishën ose pjesën periferike patologu që patologu veç ta detektoj kancerin ose tumorin. Kjo është. I bën gjitha materialet gati. E ne kemi vendosur që të flasim përgjithësi për analizat të ndryshme. Jo për ndonjë kështu specifikisht, mi po në përgjithësi për ato të cilat duhet jenë rutinore. Cilat nga analizat duhet jenë rutinore? Që mund shkojmë t'i bëjmë edhe vetë, ndoshta edhe pa një rekomandim të mjekut, vetëm për të parë gjendjen e përgjithshme përgjithësi. Tash prej analiza rutinore që bëhen, që fillojnë prej fëmijëve ose prej të posalindurve, deri te ata që janë më të moshuar, analizat rutinore vijnë si hemogrami, mund të bëhet glikemia, mund të bëhet pjesa e lipidogramit që shumica e popullatës e kërkojnë këtë se dëshirojnë të shikojnë yndyrnat në gjak. Kjo është ajo që tregon yndyrnat, kolesterolin. Po, kolesterolipidogrami, po që futen janë 4 prej tyre, që hin LDL-i, HDL-i, hin kolesteroli edhe VLDL-ja, që është yndyra keqe që quan populli, edhe yndyra mirë. HDL-i është yndyra mirë në gjak. Nëse ngritet yndyra mirë në gjak, yndyra keqe nuk ka vend në gjakun tonë. Po, kjo është njëra prej atyre analiza rutinore. Ka dhe analiza tjera rutinore që bëhen për ta kontrolluar melçin, ta kontrolluar shpretken, veshkat po ashtu. Ka prej tyre që kërkojnë edhe që t'i kontrollojnë veshkat me raste. Po, të flasim për pjesën e zhvilluar, si për shembull në Amerikë dhe në Europë, e praktikojnë check-upin. Check-upin është njëra prej paneleve. Ka prej tyre që preferojnë çdo 3 muaj ta bëjnë check-upin. Po, ka prej tyre çdo 6 muaj e bëjnë rregullisht tek ne. Check-upin ku në check-up, po më varet se check-upin ndonë. Ka check-up të fëmijëve, check-up të moshuarve, të femrave, të mashkujve. Për shembull, zakonisht tek femrat, në laboratorin tonë në lab, ku unë e punoj, aty check-upet që janë ndarë janë të femrat mashkujve dhe të fëmijëve. Tek femrat zakonisht kërkohen hormonet. Edhe derisa të potencoj një problem që e kum hasur në vetë gjatë këtë kohës që kam punuar në laboratore, se punën që e kam filluar kur kam ardhur prej jashtë në Kosovë. Ku keni Kam filluar në Jordani dhe në Katar. Po, kur kam startuar në Kosovë me punë, kam qenë në spitalin amerikan, 4 vite. Kam parë disa statistika, ose më mirë them, kam përcjellur këtë si vjen tek disa persona, ose më mirë të them tek femrat, dhe kam parë që shumica probleme të zemrës, kur kanë ndodhur të ato, doktorët nuk kanë
pasur ose nuk kanë japur hormone të tiroides ku ka qëndosh të hipertiroidja. Pra nuk është dhënë në analiza janë disa raportimet ose një receptor shohet në atë dhe e kam vërejtur që disa që kanë bërë operacionet zemrës, pasaj kanë dalë që tiroidja është shumë e lartë. E kanë stabilizuar tiroiden, me stabilizimin e tiroides ka filluar edhe tensioni i lartë të zbres. Edhe është përmirësuar gjendja. Edhe personi ka filluar të ecë më mirë, edhe nuk ka pasur ajtje të këmbëve ose trupit. Kjo është shumë interesante. Mirë, kjo pra tek femrat, që në analizat që duhet të bëjnë përgjithësi, duhet të kontrolloj edhe gjandrën tiroide. Po tek fëmijët, cilat analizat duhet bënë më shpeshta? Po, tek fëmijët zakonisht që ipet është hemograma, edhe CRP-ja. Po, në rastet e të posalindur e ipet edhe tiroidja, se shikohet a është zhvillimi i trupit në gjendje normale apo jo. Se tek tiroidja është pjesa kryesore e zhvillimit, se është edhe njëra prej hormoneve kryesore është growth hormon. Growth hormon është njëra prej hormoneve të rritjes trupit. Dhe për atë ipet, mirë po, kjo luan një rol të rëndësishëm edhe të zhvillimi i trupit të fëmijët, se TSH-ja është njëra prej hormoneve që lirohet prej hipotalamusit, prej kokës, edhe që i përcjell ose i stimulon hormonet tjera në tiroide. Me zhvillimin e këtyre, dihet edhe zhvillimi i fëmijës, çfarë zhvillimi do të ketë në të ardhmen. Kjo është. E tek meshkujt, cilat nga analizat janë më rutinë? Tek meshkujt zakonisht ipet gjendja kryesore, se harrohet të potencojë tek fëmijët që është edhe pjesa e hemogramit ku shikohet më shumë të anemia. Se ka në popullatën tonë që fëmijët dalin me anemi shumë, sidomos në pjesën e fundit të viteve, këto 10 vitet e fundit. Është kjo si pasojë e ushqimit, apo çfarë mund të ndodhë? Ushqimit mund të jetë. Nëse në hemogram, hemoglobina për shembull është në shifrat e kënaqshme, asa nevojitë, ka mundësi që hekurit të jetë poshtë raste? Ka mundësi. Si ndodh kjo? Ka mundësi se hemoglobina dhe hekuri lidhet, po në disa raste nuk lidhet, se hekuri nuk mund të lidhet me qeliza. Janë disa lloje të hekurit, nuk është vetëm një. Disa lloje të hemoglobinës janë. Edhe këtu, kjo është se ka raste për pacientave, eritrocitet janë shumë të larta, po hemoglobina është e ulët, po edhe hekuri. Ka raste hekuri është, ferritina është shumë e ulët. Hekuri është shumë i lartë, ferritina është e ulët. Dhe me këtë duhet të shikohet që quhet edhe një strishë periferike, tek fëmijët zakonisht bëhet, strishë periferike shikon qelizat me anë të syrit, në mënyrë mikroskopike. Aty, këtë është specialisti hematolog që e bën këtë. Me që kryen këtë punë, ose pjesë e analizës, edhe e jep rezultatin përfundimtar që çfarë anemia dhe çfarë lloji të anemisë ka filon fëmiu. Interesant kjo. Me llojet e anemisë. Po tek meshkujt dhe tek meshkujt, nëse shumë të ipet total PSA-ja, total PSA-ja është një prej markerëve tumoral ku ipet për prostat. Zakonisht për prostat këshillohet prej 35 të lartë, që t'i ipet meshkujve, ta kontrollojnë prostatën se problemet ndodhin. Po çekapi që desha të potencojmë më lartë, që çekapi pse ipet në vendet e zhvilluara, ka filluar edhe tek ne, po çekapi e kanë parë popullata që nuk është e rëndësishme që të bëhet çekapi. Jo, çekapi është i rëndësishëm të bëhet minimumi çdo 6 muaj. Minimumi çdo 6 muaj, pse? Vetëm arsye është që të parandalohen shumica sëmundje që mund vinë me pas. Edhe këto bëhen me procedura shumë të thjeshta. Marrja e gjakut? Marrja e gjakut, fillojmë me marrjen e gjakut, regjistrimi normal, marrja e gjakut, pastaj pason gjaku në laborator, qëndron për një kohë të caktuar, pastaj ndahet ai gjak edhe futet në aparat, ose nëse është në pjesën manuale që duhet të kryhet manualisht në ndonjë test, e kryejmë në mënyrë manuale. Po, Alban po thuaj se kemi në çdo cep laboratore, tashmë janë shumë të zakonshme hapja e tyre. Po edhe tek qytetarët ekziston një farë dyshimi nëse duhet i marrim si rezultat të saktë analizat vetëm në një laborator. Unë kam dëgjuar shumë raste që për ta marrë një përgjigje të saktë bëjnë analiza në 2-3 laboratore të vendit për të marrë një përgjigje
sakt, nëse kanë dyshime. Si e komenton ju? Kjo mund të ndodhë se... Nuk do të flasë specifikisht për emra, por që... E qartë, po analizat po. Desha të flasë për faktorë që mund dalin analizat e gabueshme, ose që mjeku dyshon në ato analiza. E shon raportin, ose e shon një recept për disa analiza, edhe pacienti ja dërgon doktorit analizat, por në momentin që doktori i shikon, nuk përputhet me diagnozën ose me simptomet që pacienti i ka. Është e natyrshme që doktori të dyshojnë këto analiza. Edhe detyrohet që doktori t'i jap teste tjera dhe t'ja caktoj një laborator që e din që është i sakt, 90-95% është i sakt, edhe ai detyrohet të bëjë analiza prapë pacienti. Po, ku është? Një faktor kryesor është aparatura që bëhen analizat. Nëse aparaturat janë nivelit lartë, janë nivelit që po ashtu dhe reagencët që janë në njëjtin aparatur, që janë më shtrejta se disa që janë kineze, analizat do t'jenë sakta. Mirë po, edhe aparaturat duhet të mbahen. Unë e konsideroj një aparatur si një fëmijë. Duhet të kujdesesh për të. Duhet ta mirëmbash, duhet tipen kontrolla, duhet tipen kalibrime, sipas nevojës, ku është, dhe kjo është. Këto janë prej faktorëve kryesorë. Mirë, koha kaloi shumë shpejt dhe po besoj që sadopak kemi dhënë këshilla se në çfarë kohë dhe kur duhet bën disa nga analizat që janë të domosdoshme, pra njëherë në 6 muaj është mirë që të bëhet një check-up në konsultim me mjekun familjar, kuptohet. Atëherë faleminderit për kohën që flasni për shikuesit edhe punë të mbarë. Shumë faleminderit. Miq të dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me Mysafirin e ftuar, e kalojmë lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ.